jam Speranca, jam 13 vjeç dhe vinga qyteti Durrësit. Kam filluar të këndoj kur kam qenë në klasë të 5, kam marrë pjesë në një konkurs shkollash dhe fitova vendin e dytë. Pas kësaj kam marrë pjesë në për konkurse ose festivale të ndryshme brenda qytetit dhe jashtë rajonit, si për shembull në festivalin e Strugës, Peshku i Art, ku fitova vendin e parë. Muzikës i dedikoj gati pjesën më të madhe të kohës time. Më pëlqen jashtëzakonisht shumë të këndoj. Prandaj jam dhe këtu. Unë jetoj me prindrit, dy motrat e mia dhe gjyshen. Me të gjithë jam shumë e lidhur, i dua shumë dhe kalojmë shumë kohë të mirë bashkë. Kjo është mami, Albina. Okay. Babi, Fation. Okay. Gjyshja, Sanie. Noemi, motra ime vogël, Jessica, motra ime madhe dhe Gjyshja, Halla Flora. Halla Flora, na falni se kemi emocione, ëh. Tani jemi duke marr pjesë në The Voice Kids, nuk mund t'i mbajmë përcaktimet të gjithë dhe mend. Unë jam Ledionin, besoj dikush jam, okay. Tani nga gjitha që ke marrë me vete në The Voice për të hequr emocionet, kush ti heq më shumë? Mami. Mami. Mami është ajo që të po ku ka do ti më shumë? Të gjithë. Gjithë. Vërtet? Nuk e thua do të këdo njërin më shumë se tjetrin? Jo. Okej, okay, nice. Pyetje fataliste, babin e do më shumë, në përgjithësi Albina vajzat bëjnë mbas babit. Po, është vërtet. Kjo është arsyeja sepse unë dëshpërova shumë kur më thanë që pret një djalë dhe jo një vajzë. Oh. Se djemt bëjnë pas mamave apo jo? Mm, si thoni ju Sanie. Tani unë di Sanie që juve sidoqoftë ju pëlqen muzika, po ajsa që pëlqen Speranças apo jo? Ma pëlqen, po tash ju flakë dhe s'di që të them. Po me, tash nuk është se ju do merë një pjesë në një festival, jo, nuk po them për atë. Po, po, i për shumë, kur ka qënë basa dhe më e vogël, Speranca, i... Lene i kam berë, po, i kam të reguar. Aha. Këngë të bukura i kam berë, kur ishte e vogël e tundë një për këdhelnja. Se gjithë gjyshet për shumë kanë nga një këngë që ja krijojnë mbesave ose nipërve. Çka këngë i këndoje ti Speranças? Zere gjumë të rritet që t'ja kalojnë mos t'ja kalojnë vërsniket, moshatarët. Okej, okay, okej. Okay. Po tjetër, i ke mësuar nga këto këngët tipike të zonës? Më thaj se tipike i kam mësuar këngët që ishin më përpara. Aha. Dhe ato nuk mund t'i themi në... Pse mi qa kanë ato? Gëzonim shumë, për gjatë gjenjën veru të regonim shumë. Unë kur të rritem kam dëshirë të bëhem arkitekte. Sepse arkitektura është një ndërthurje midis dizajnit dhe artit, që janë dy gjëra që më pëlqejnë shumë. Unë kam ardhur në The Voice për të fituar eksperiencat të tjera me këndimin, për të miqësuar me skenën dhe për të bërë miq të rinj. Anca, forca. Na gjithë vete, na knaqë dhe ne. Jemë e mira. Forca. Kam jashtëzakonisht shumë emocione kur dal në skenë. Dritat, kamera, gjithçka ndikon. Kam diçka që më mblidhet në stomak. Speranca e bukur. Jemi gati? Pa. Ke emocione? Pak. Unë të them vetëm kujdes falsetin në fund. Do vetëm hapi pak më shumë gojën që të dalim më pasër. Okej, dhe gjithçka do shkojë shumë mirë. Shumë fat dhe shumë suksese. Forca Speranca! Unë jam natyrisht Aleksandër Gjoka. Për më shumë video nga The Voice Kids, ju ftoj që të klikoni këtu.